Në strecë, sot do bëjmë pak vithet në tapet. E mbyllim mirë të ditë. Edhe ju do ndjeni pak më energjik. Streci është shumë i mirë të bëhet edhe në fillim edhe në fund, sepse e ngroh dhe e zjat muskulin. Okej. Unë po bëjmë gati dhe po filloj me ushtrimin e parë. Atëherë, siç jemi këtu, do shtym këmbën drejt edhe kraun para. Tu ngrohim dhe mesin dhe glutët. Jepi. 3. Me kujdes. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Qëndrojmë drejt. 1. 2. 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9. Okej, qëtësohë. Bëmi gati, kalëm tek ana tjetër. 3, 2, jepi. 1, me kujdes. 2, 3, 4, 5, 6, 7, okej, shumë mirë. 8. Edhe 2. E fundit. Okej. Qëndro drejt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Qetëso. Dhe përsërisim dhe 2 herë të tjera. Unë do bëjmë gati të kaloj tek ushtrimi i radhës. Ky është pak më i komplikuar. Atëherë kryejmë hapësirë mes këmbëve, dhe do të quajmë lartë njëra këmbë, njërë tjetra, do të quajmë, ulemi prapë, quajmë lartë, okej, një, shumë mirë, edhe dy, okej, quajmë lartë, tani do ngrimi me këmbën tjetër. Jepi. 1. Okej. 2. Me kujdes. 3. Okej. 4. E fundit. Jepi. Okej. Qetëso. Mbushim e frymë. Do e përsërisim edhe 3 herë të tjera dhe do bëjmë nga 10 përsëritje për këmbë edhe në mes ushtrimeve do bëjmë 20 deri në 50 sekonda përqim sepse është pak ushtrim më i ngarkuar. Kështu që e bëjmë me kujdes. Unë do kaloj tek ushtrimi radhës, jemi po prapë në tapet. Atëherë, gjoksi do rri lartë, shpina është drejt, vithat janë mbrapa. Mund të demonstrojmë dhe në këtë formë. Si që jemi këtu, shtyjmë e vithe lartë. Oke, jemi ullur. Shtyjmë lartë një. Unë po marrë dhe pak girat, që të ngarkojmë pak më shumë vithet. Pozicionin ullur, shtyjmë lartë një. Aktivizojmë shumë vithet, shtyjmë e vithe. Dë, oke. Tre, shtyjmë lartë. Katë. Pesë. Gjashtë. 7, 8, 9, edhe 5, jepi, 1, 2, 3, 4, okej, qëtëso, ushtrimin që të sa po demonstruam, do e bëmë dhe 4 herë të tjera, ta ngarkojmë pak muskulin me 20 dhe 25 përsëritje. Mbushemi pak me frymë dhe do ju tregoj dhe ushtrimin e fundit që do bëjmë. Pastaj do kalojmë në stretching. Atëherë, ushtrimi i fundit që do bëjmë, jemi anësore, po pak më diagonal, do me thënë nuk kemi fix këtu drejt, po qëmë vithem pak më mbrapa. Okej, atëherë, si qemi këtu, vazhdojmë. Një, mesi rri pa lëvizur dhe pa lëkundje, e mbajmë drejtë.
e kontraktoj, shtym vitën lart. Jepi, 3, 4, 5, shumë mirë, 6, 7, 8, 9, edhe 5, jepi, 1, 2, 3, 4, stop, kush do të ngarkoj e mbam pak lart, okej, qëtëso, mbush me frym, e di që keni pak djegje tek muskuli, po duhet ta duroni, sepse është shumë mirë. Kalim tek ana tjetër, fillo, 1, okej, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, edhe 5 të fundit, 2, 3, 4, okej, qëtëso, të ushtërimi dhe përsërisim 3 deri në 4 herë, kush mundet mund të bëjë dhe 5, dhe e mbajmë pak lartë të kontraktuar muskulin që të shkojë më shumë gjak dhe të ketë pak më tepër volum. Okej, si që jemi këtu, kalim tek stretchingu, kjo është një zgjatje shumë e mirë e vitheve, i lirojmë shumë mirë vithet, kush nuk mundet të bëjë këtu para, mund të bëjë thjesht drejt, edhe zgjatjet para qetësohemi. Okej, kalëm të anë tjetër. Okej, kalëm dhe këtu para, që të cojmë pak muskujt, mbushim me frym. Urojt ju këtë përqyër seansa e sotme, nga unë sona, mirë pashim dhe që jemi herën tjetër. Ciao!